Përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin e lajmeve 21 minuta të orës 15. Deputetët e Kuvendit të Kosovës kanë dështuar për herë të 20 që të konstituojnë këtë institucion. Lëvizja vendosje as kësaj radhe nuk ka arritur të siguroj votat e nevojshme për formimin e komisionit për votim të fshehtë për zgjedhjen e kryeparlamentarit. Ndonë se partitë politike PDK, LDK, AAK dhe NISMA kishin qëndrime të ngjashme kundër votimit të një komisioni për votim të fshehtë për zgjedhjen e kryeparlamentarit. Lëvizja vetëvendosje dhe kësaj radhe nuk ka hequr dorë nga skenari i njëjtë. Për komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Kryesuesi i seancës Avni Dehari kërkoi nga subjektet politike që të propozojnë nga një deputet për antar të komisionit. Andaj ftoi PDK-n të propozoj një deputet për antar të komisionit, ftoj LDK-n të propozoj një deputet për antar të komisionit, ftoj listën serbe të propozoj një antar për antar të komisionit, një deputet, ftoj AAK-n NISMën që të propozoj një deputet për antar të komisionit. Por pavarësisht insistimit të vetëvendosjes, subjektet politike që po e kundërshtojnë këtë formë të votimit nuk ju përgjigjen thirrjes. Më pas, kryesuesi Dehari kërkoi që të votohet për formimin e komisionit. Nuk ka propozime, andaj los deputetët që me ngritje dore të deklarohen për komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Pesëdhjetë deputet kanë dhënë votën për, kundër nuk ka pasur, abstenim po ashtu nuk ka pasur, ndërpritet seanca shihemi me 25 maj në orën 11 sërish. Pas dështimit për herë të 20 të konstituimit të Kuvendit, partitë politike sërish ja hodhën faj njëra tjetrës, derisa deputetja vetëvendosjes Donika Gërvala tha se betejë politike do të duhet të bëhej për zgjedhjen e qeverisë dhe jo në konstituimin e Kuvendit, deputetja e PDK-s Vlora Qitaku akuzoi partinë në pushtet se po e mban peng Kosovën. Kjo situatë është e papranueshme. Është një situatë e cila kërkon zgjidhje të menjëhershme, mirë po përgjetur zgjidhje të menjëhershme, kërkon reagim racional nga deputetët e opozitës, të cilët bllokojnë Kuvendin dhe duke bllokuar Kuvendin, bllokojnë edhe mundësinë e tyre për të ushtruar kontrollin e Kuvendit mbi institucionet e pavarura të Republikës Kosovës. Prandaj mua nuk më mbetet tjetër veç se të bëj thirrje që kjo qasje bllokuese të ndalet, sepse betejë politike bëhet për zgjedhje të qeverisë. Betejë politike nuk bëhet për një temë e cila në fakt është e vetkuptueshme. E di që po përsëritemi, por Kushtetuta e Republikës Kosovës ja njeh të drejtën ekskluzive për propozim fituesit të zgjedhjeve. Dhe në këtë moment më duket është seanca e 10 ku jemi duke votuar për procedura. Ne jemi të gatshëm në çdo moment që të hapim rrugë, kemi ofruar alternativat tona, mirë po, Kosova po mbahet peng e kryenetësisë së Albin Kurtit. Edhe një herë bëjmë ftesë për reflektim që të ecim.
Deputetja e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Time Kadriaj, ka komentuar deklaratat e kryeministrit në detyrë Albin Kurti, se Aleanca ka kaluar pragun zgjedhor fal nismë social-demokrate, duke thënë se këto janë shaka të pakripë të tij. Kadriaj është pyetur edhe për pagat që po marrin deputetët, ndonse nuk po janë në gjendje ta konstituojnë këtë institucion. Këto janë shaka të pakryptë të Zotit Kuti duhet me marrë me çështjet të cilat i duhet merret e jo me çështje nisma, aleanca, sepse nuk është momenti të merret me partikjat, po të merret me punën që i takon edhe me konstituimin e kombit. Qytetarët duhet me ditë edhe me pas të qartë se kjo blokad e institucioneve, unë nuk muj me kërku, unë nuk punon vetëm në administrat, ndoshta i ndryshojnë ligje që mos me marrë paga deputet pare, po ndashti asin nëse po menon, lek na i ndalin këtë pagat, unë kom punu edhe pa pagë, kom punu në interes para lufte, nuk u kom problem. Në shenjë pakënaqësie rreth mos konstituimit të kuvendit dhe ndikimit të kësaj blokade në mbrojtjen e fëmijëve, Koalicioni i Organizatave për Mbrojtjen e Fëmijëve, KOMF, organizoi një aktivitet simbolik, ka rigetuaja nuk vlen më shumë se jeta dhe mirëqenia e fëmijëve. Drejtoresha e KOMF-it Donjeta Kelmendi tha se kjo blokad po shkakton stagnime në reforma dhe procese të ndryshme të mbrojtjes së fëmijëve, derisa përmend politikat sociale. Jemi sot bashkë këto me organizatat anëtare në këtë aktivitet ndërgjegjësues për të shprehur pakënaqësinë tonë për mos konstituimin e Kuvendit të Republikës së Kosovës dhe ndikimin që kjo blokadë ka në proceset e mbrojtjes së fëmijëve. Kjo blokadë po shkakton stagnime në reforma dhe në procese të ndryshme të mbrojtjes së fëmijëve. Prandaj jemi këtu bashkë me organizatat anëtare për të bërë thirrje drejt deputetëve që të reflektojnë dhe të ngrisin përgjegjësinë e tyre institucionale përballë nevojave dhe vështirësive dhe realitetit të rënd të fëmijëve në Kosovë. Procese të shumta janë stagnuar sa i përket mbrojtjes së fëmijëve, duke filluar me politikat sociale për mbrojtjen e familjes dhe mbrojtjen e fëmijëve. Një projekt ligjesh kanë mbetur të pamiratuara, procese të stagnuara, sikurse projekt ligji për ndihmën e asistencës sociale, i cili pritet të ndikojë në reduktimin e varfërisë së fëmijëve dhe fuqizimin e familjes, projekt ligji për të drejtat, njohjen, vlerësimin dhe përfitimet dhe shërbimet për personat me aftësi të kufizuar, i cili pritet të ndikojë në rritjen e shërbimeve dhe qëndrueshmërisë së shërbimeve për të gjithë fëmijët pa dallim të cilët janë me aftësi të kufizuara. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian, Kaja Kallas, zhvilloi sot një vizitë pa paralajmëruar në veri të Kosovës, ku takua me përfaqësues vendor dhe ndërkombëtar në terren. Ajo vizitoi gjykatën në veri e cila, siç tha ajo, është funksionale dhe se është duke pritur që gjyqtarët serb të kthehen. Shefja e diplomacisë evropiane Kaja Kallas vizitoi veriun e vendit për të parë nga afër situatën dhe funksionimin e jetës atje. Ajo theksoi se është shumë i rëndësishëm roli i ndërkombëtarëve në veri për ta parë situatën ashtu siç është në të vërtetë. Mendoj se këto janë informacione jashtëzakonisht të rëndësishme për mua që të kuptoj më mirë situatën sepse shohim njëra palë që thot një gjë dhe pala tjetër krejtësisht diçka tjetër. Por mendoj se forcat ndërkombëtare që janë këtu po japin një pasqyrë mjaft të saktë dhe është gjithashtu e rëndësishme të flasim me njerëzit në vend dhe më pas mund të shohim se çfarë mund të bëjmë më shumë në mënyrë që e ardhmja të jetë e begat, e sigurt dhe e qetë për të gjithë në Kosovë. Kallas vizitoi edhe gjykatën në veri për të cilën tha se është funksionale dhe në pritje të kthimit të gjyqtarëve serb. Gjithashtu takua me përfaqësues të shkollave lokale, ndërsa pati takime dhe me përfaqësues të KFOR-it dhe misionit të EULEX-it. Folëm për sigurim për lëvizjen e njerëzve dhe për perceptimin që kanë qytetarët. Është e rëndësishme të bisedoj me të gjithë faktorët në terren. Kallas në Prishtinë një ditë më parë ka thënë se prioriteti kryesor për Bashkimin Evropian mbetet normalizimi i marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. E pyetur lidhur me mënyrat e reja që janë duke ushqelluar në BE ashtu që dialogu të jetë më produktiv, Kallas ka theksuar se çështjen do ta shtrojnë darës me palët në Kosovë dhe në Serbi.
Kallas ka për të ditur se ka nisur që t'i hiqen gradualisht masat që BE-ja ja ka vendosur Kosovës në vitin 2023, por ajo theksoi rëndësinë e shtensionimit të situatës në veri. Deklarata e Kaja Kallasit për largimin e masave ndoshkuese të BE-s është mirëpritur në Kosovë. Analistë politik shpresojnë që institucionet e Kosovës tashitutje do të koordinohen me aleatët ndërkombëtar për veprimet e tjera, por nga disa të tjerë u pa edhe me skepticizëm. Pas gati 2 vitesh në pritje të heqjes së masave ndoshkuese të Bashkimit Evropian, Kosova duket se mund të shohë dritën jeshile për këtë çështje. Shefja e diplomacisë evropiane Kaja Kallas deklaroi në Prishtinë se ka filluar heqja graduale e masave, por theksoi se për shfuqizimin e plotë të tyre, Brukseli kërkon qetësi në veri. Vendimi hap derën për mundësi më të mëdha për zhvillimin e Kosovës dhe gjithashtu për lidhje më të ngushta me Evropën. Por kjo është e kushzuar nga deeskalimi i qëndrueshëm në veri. Mbyllja e strukturave të mbështetura nga Serbia në veri minon përpjekjet për deeskalim. Përderisa krye diplomatja evropiane nuk konkretizoi asgjë, mësohet se masat që janë hequr kanë të bëjnë me marrëveshjen e stabilizim asocimit, paktin e parë kontraktual ndërmjet Kosovës dhe bllokut evropian, si dhe në kornizën e investimeve për Ballkanin Perëndimor. Analisti politik Jeton Halimi konsideron se kushtëzimet e Kallasit për shfuqizimin e plotë të masave janë mesazh i qartë për politikën kosovare në konstituimin sa më parë të institucioneve. Këto masa kanë stagnu Kosovën, e dim shumë mirë dhe ju kanë mënut pa drejt, por sido që tjetë ato gabimet e ish qeverisë të Zotit Kurti dhe kryenësia e tij ka bovë që të vinë këtu staksione dhe mos bashkëpunim me Bashkimin Evropian dhe Amerikanët kanë ardhur këto masa dhe po shpresoj të heken gjitha dhe jo ashtu ngadale dhe unë mendoj që me një qetësi dhe me një lartësi dhe me gjithë themelimin se është fokusuar gjithë themelimin në institucionet e Kosovës dhe po shpresoj që të heqen të gjitha ato masa dhe Kosova ka vënë Bashkimin Evropian në NATO. Por për ish-ministrin e Financave Haki Shatri, deklarata e Kallasit nuk ishte shumë shpresdhënëse. Ai rikujton që pavarësisht konstatimeve se kushtet për heqjen e masave ishin përmbushur edhe më parë, Bashkimi Evropian nuk shfuqizoi ato. Ajo është një signal për isoj që nëse se ajo ka kurzu heqjen e masave, të thonë gradualisht, kur thotë gradualisht, na dim që do të thonë ata veprojnë ka dalë, Evropa nuk mutet, po ka thonë shenjë që nëse ju veproni sipas kërkesave tona, na fillojmë me hek masat. Ato e vendosur që 2 vite e kusur dhe tash kur thonë po fillojmë me hek masat, do të thonë kërkon që më bëj veprime adekuate shteti i Kosovës, cilin na tash e kemi gjymtuar për shkak të kryenësisë disa njerëzve që patjetër me mbajt pushtetin mbrana disa persona të caktuar. Bashkimi Evropian ka vendosur masa ndëshkuese ndaj Kosovës në qershor të vitit 2023. Kompania rajonale e mbeturinave pastrimi ka mirëpritur në nënshkrimin e kontratës për mirëmbajtjen e hapësirave sipërfaqësore me komunën e Prishtinës, por thekson se kjo nuk e zgjidh problemin thelbësor të largimit të mbeturinave nga qyteti. Në një njoftim drejtuar qytetarëve, KRM Pastrimi vlerëson përpjekjet për fillimin e bashkëpunimit. Sqarojmë që kontrata për mirëmbajtje të hapësirave sipërfaqësore e nënshkruar nga 2 palët ka të bëjë me mirëmbajtjen dhe pastrimin e hapësirave sipërfaqësore, si parqet, hapësirat publike të lagjeve dhe zonat të tjera të ngjashme dhe përbën shërbim krejtësisht tjetër nga problematika bazë. Megjithatë, kompania thekson se shërbimi kryesor, ai grumbullimit dhe largimit të mbeturinave, vazhdon të jetë i bllokuar për shkak të mos shlyerjes së borxheve nga komuna që kapi një periudhë më shumë se 4 mujore. Këto vonesa, sipas pastrimit, po pamundsojnë furnizimin me karburant dhe funksionimin normal të flotës automjeteve. Kompania apelon për një takim urgjent me komunën e Prishtinës për të arritur një marrëveshje të qëndrueshme që garanton rikthimin e normalitetit dhe ofrimin e pandërprerë të shërbimeve për qytetarët. Ndërkaq, përfaqësuesit e sindikatës së punëtorëve të kompanisë Pastrimi thonë se nuk mund të dalin në punë pasi që nuk kanë mjete financiare dhe se greva e tyre do të vazhdojë.
Të nderuar shikues, më shumë informacione gjeni në portalin tonë rtv21.tv. Mirupafshim.